Roma, ky është edicioni I Qëndror I Lajmeve këtu në Radio Televizionin Ora News, titull kryesor. Një tifozë mbeti e plagosur gjatë ndeshjes Partizani Skënderbeu pasi mbështetësit e ekipit të kuq u përplasën me forcat e policisë. Unioni I prokurorëve thret asamblen për ligjin e pezulluar të rivlerësimit vendosin nëse do të ndjekin shembullin e gjyqtarëve për të bërë palë në kushtetuese. Pasonat kanë gati propozimet për paketën e re fiskale, kreu unionit thosë si do të kërkohet ulje taksash dhe rishikimi skemës së sigurimeve shoqërore. Italia është goditur nga tërmeti më I fortë në 40 vite, 6.5 ball, deri tani raportohet vetëm për të plagosur dhe dëmet konsiderueshme materiale. Kryeministri Serb Aleksandar Vučić thosë se mbetet në pritje të hetimeve pas arsenalit të armëve që u gjet pranë banesës së tij. Rikthehen në sërish incidentet në stadiume, disa tifoz të Partizanit mbetën të lënduar pasi u përplasën me forcat e policisë gjatë ndeshjes me Skënderbeun. Detajet I sjell në këtë moment te kolegu Glendi Tafaj. Glendi mirëmbrëma. Anjula mirëmbrëma, ashtu si e përmend aty, rikthehet dhuna në stadiumet e kategorisë superiore, por kësaj radhe nuk ka përplasje mes tifozërive, por një dhunë fizike të policisë kundrejt tifozëve të Partizanit, e cila filloi në minutën e 83 të ndeshjes pasi ndërhyrje të Vangjilit ndaj Torasës. Tifozët kërkuan ndoshta edhe më shumë eufori se duhet kartonin e dytë të verdh për futbollistin Korçar duke shkaktuar këtë dhunë të policisë që u nisën fillimisht për të përmbajtur atë eufori të tepruar të tifozëve të Partizanit, por gjithçka degeneroi, madje u përdorën edhe shkopinë e gomës ndaj tifozëve të Partizanit dhe gjithsesi aty pati dhe ndërhyrja e mjekëve erdhi më tej. Kur një pjesë tifozëve zbritën në fushën e lojës për të marrë ndihmën e parë, si pasojë goditjeve u pa disi më rënd, një vajzë që në fakt nuk kishte goditje drejt për drejta, por sipas burimeve dhe informacioneve të para ishte asfiksuar nga gazi lociellës I përdorur nga policia dhe në momentin kur ajo dëshironte dhe me ndihmën e tjerëve të kalonte përtej në fushën e lojës u bllokua nga policët, kjo solli acarimin e mëtejshëm të situatës, pra pati një tjetër dhunë dhe përplasje mes tifozëve të Partizanit të dytë brenda pak minutash dhe shkaktoi atë kaos total në fushën e lojës në atë që do të ishte takimi kryesor I kategorisë superiore. Raportohet për disa të lënduar, për fat të mirë jo rënd, vajza në fjalë është dërguar në spitalin e qytetit Elbasanit pra për të marrë edhe ndihmën e specializuar të mjekëve aty dhe më pas nëse nuk ka dhe me dhe shpresoj mos ketë përkeqësim të gjendjes së saj do dërgohet në shtëpi ndërkohë që pjesa e tifozëve që u mjekuan në fushën e lojës raportohet që nuk kanë dëmtime të mëtejshme pra do të rikthehen në shtëpitë e tyre pa pasoja të rënda. Gjithsesi është vërtet problematike kjo situatë. Kujtojmë 2 vite më parë ndodhi një tjetër ngjarje për të evidentuar mjaft të rënda në stadiumin e Shkodrës më pas dhe në Elbasan. Patëm incidente kësaj radhe në këtë stadium që është edhe ridëntuar, u thyen edhe stola si pasojë acarimit të tepërt të tifozëve të Partizanit pas përplasjes me policinë, por pas 10 minutash loj, pra gjyqtari rifilloi takimin pas 10 minutash kundërpre kjo sfidë dhe aty u mbyll gjithçka, madje pas ndeshjes tifozët e Partizanit janë mbajtur disi të nguruar nga policia, pra derisa të normalizohej 100% situata dhe këtu është mbyllur gjithçka për të fatë mirë pa u përkeqësuar më te kjo gjendje. Gjithsesi të vjen keq Anjola që ka sërish ngjarje të tilla në kategorinë superiore. Lindi, faleminderit. Do të vijojmë me të tjera. Zhvillimi I Unionit Prokurorëve mbledh asamblen më 5 nëntor ku pritet vendoset qëndrimi që do të mbahet për ligjin e rivlerësimit të gjyqtarëve dhe prokurorëve. Asambleja mbahet në kohën kur ligji është pezulluar dhe është dërguar Komisionit të Venecias. Gjatë takimit prokurorët do të vendosin edhe nëse do të ndjekin shembullin e gjyqtarëve për t'u drejtuar gjykatës kushtetuese si palë interesuar në proces. Ashtu si gjyqtarët dhe Unioni I Prokurorëve ka thirrur në 5 nëntor mbledhjen e asamblesë ku do të vendoset për qëndrimin që do të mbajnë në lidhje me ligjin e rivlerësimit të gjyqtarëve dhe prokurorëve, që ka përfunduar në Komisionin e Venecias. Në këtë mbledhje prokurorët do të vendosin dhe nëse do të drejtojnë apo jo gjykatës kushtetuese si palë interesuar në proces. Asambleja mblidhet pas vendimit të gjykatës kushtetuese, e cila më 25 tetor vendosi të pezullojë ekzekutimin e ligjit për vlerësimin e gjyqtarëve dhe prokurorëve, pas ankimimit të bërë nga grupi parlamentar I Partisë Demokratike. Ligji u dërgua Komisionit të Venecias për të dhënë opinion, nëse është apo jo antikushtetues. Po këtë ditë kjo gjykatë vendosi të pranojë si palë në proces edhe Unionin e Gjyqtarëve pas kërkesës së bërë nga këta të fundit. Pezullimi I ligjit të rivlerësimit të gjyqtarëve dhe prokurorëve ka pezulluar edhe shkollën e magjistraturës. Kandidimi u kryer në bazë të ligjit të vettingut, që përcaktonte shpalljen e 25 kandidatëve fitues, por tashmë me pezullimin e ligjit nuk mund të kryhet kjo procedurë.
Prej ditësh, Ministria e Brendshme ka dorëzuar në qeveri draftin ku propozon ndryshime në kodin penal në fushën e kultivimit dhe trafikimit të lëndëve narkotike. Në draftin e propozuar parashikohet ashpërsimi i dënimit për kultivuesit dhe trafikuesit, por këto dënime të jenë të përshkallëzuara nga sjellësia e lëndës narkotike që do t'ju kapet atyre. Dënimi për kultivuesit, trafikuesit apo organizatorët të trafikut të lëndëve narkotike do të përcaktohet nga sasia e drogës që do t'u kapet. Kjo është nga propozimet që Ministria e Brendshme ka bërë në draftin dorëzuar në qeveri për disa ndryshime në kodin penal në fushën e kultivimit dhe trafikimit të drograve. Sipas propozimeve të reja, nuk duhet të dënohet një lloj, si ata persona që kapen me një sasi të vogël lëndë narkotike, por jo për përdorim vetjak, dhe si ata që kapen me sasi të mëdha lëndë narkotike, ndonse vepra penale konsiderohet e njëjtë. Kështu në draft është parashikuar që ai që kapet duke kultivuar, transportuar, tregtuar lëndë narkotike në një sasi që është më shumë se konsumi vetjak, rrezikon të dënohet nga 1 deri në 5 vite burg. Ndërsa për organizatorët dhe financuesit e kësaj veprimtarie, ekspertët e Ministrisë së Brendshme kanë parashikuar dënime më të rënda që varojnë nga 7 deri në 10 vjet. Gjithashtu ashpërsim të dënimeve janë parashikuar dhe nëse personat e kapur kanë qenë përsëritës së kësaj vepre dhe e kryejnë në bashkëpunim. Për këtë kategori dënimi është më i lartë, nga 8 deri në 12 vite burg. Dënimet të rënda janë propozuar dhe për posëduesit dhe transportuesit e farërave të bimëve narkotike. Nëse këto fara janë në sasi të vogla, posëduesit e tyre rrezikojnë nga 1 deri në 5 vite burg, ndërsa nëse këto janë në sasi të mëdha, dënimi do fishohet nga 5 deri në 10 vite burg. Në draft është parashikuar që përcaktimi i sasive të vogla apo të mëdha të bimëve narkotike apo të farërave do të përcaktohet me një ligj të veçantë. Këto ndryshime propozohen në një kohë ku kultivimi dhe trafikimi i lëndëve narkotike është kthyer tashmë në fenomen, ku në të gjithë vendin janë shkatëruar mijëra bimë narkotike, ndërsa dhjetra tonë një në proces tarje janë sekuestruar. Gjithashtu policia dhe prokuroria kanë arrestuar dhjetra persona. Konfindustria do t'i kërkoj qeverisë dhe kuvendit që të përmirësoj ligjin për dhënien e koncesioneve për të shmangur abuzimet me afatet kohore të investimeve. Biznesi i madh vendas argumenton se është e nevojshme që të vendoset koncepti i garancisë kesh në masën 5 deri në 10% të investimit. Sipas Konfindustrisë, këto ndryshime janë të rëndësishme për të shmangur efektet e rënda që i vijnë ekonomisë shqiptare, por edhe qytetarëve. Konfindustria do të kërkojë ndryshim të ligjit të koncesioneve për të shmangur braktisjen e projekteve nga investitorët, çka sjell pasoja për ekonominë shqiptare. Nisur nga kjo, Konfindustria do t'i kërkojë qeverisë dhe kuvendit që të vendosë konceptin e garancisë në para kesh prej 5 deri në 10% të masës së investimit të pretenduar të fituesit. Ky propozim vjen në një kohë që në mjaft të raste burime natyrore të vendit, të dhëna me koncension dhe forma të tjera ligjore, kanë shkelje të afateve kohore deri në mosvënien fare në shfrytëzim, duke u mbajtur të bllokuara në kohë mjaft të gjatë, shoqëruar deri në braktisje të plotë të projekteve. Ndërkohë që investitorët vonojnë dhe braktisin projektet pas një kushtëzim financiar, pasojat më të mëdha janë për ekonominë shqiptare dhe qytetarët. Sipas Konfindustrisë, një ndër rastet e investimeve të braktisura është ai i Gjirit të Lalzit, ku pavarësisht ngjarjes tragjike, projekti i parashikuar u braktis. Vendosja e garancisë në para kesh në ligjin e koncesioneve shihet si një domosdoshmëri për t'i paraprirë vendimarrjes për disa projekte të mëdha të kërkuara së fundmi, siç është ajo e industrisë portuale dhe turistike në Karpen apo në Divjak. Pa kohë më parë, edhe Lëvizja Socialiste për Integrim, partia e dytë në majorancë, ka propozuar disa ndryshime ligjore të cilat parashikojnë që për një koncension mbi 4 vite, vendimi të merret në kuvend dhe propozimi tjetër vendos kufirin deri në 35 vite. Megjithse nisma vjen nga LSI, partia e koalicionit qeverisës, ajo ende nuk ka nisur që të diskutohet në parlament. Industria fasone do të ripërsërisë kërkesën për ulje taksash për vitin e ardhshëm. Në një kohë që po diskutohet paketa fiskale, kryetari i dhomës së fasonësve, Gjergji Gjika, shprehet se kërkesat kryesore janë ulja e taksave dhe të rishije të skemës sigurimeve shoqërore. Duke komentuar klimën e biznesit, Gjika thotë se pavarësisht përmirësimit në raportin e Bankës Botërore Doing Business, sërish korrupsioni dhe situata politike nuk lejojnë thithje në investitorëve. Fasonët do t'i propozojnë qeverisë që të rishikojë nivelin e taksave dhe t'i ulë ato për vitin 2017. Sipas kryetarit të dhomës së fasonëve, dy prej pikave kryesore të propozimeve të kësaj industrie për qeverinë janë ulja në nivel të konsiderueshëm të taksave dhe të riinterpretohet paketa sigurimeve. Ulja në një nivel të konsiderueshëm të taksave
si që është tatim fitimi, tatimi i dividendin, pse jo, dhe disa interpretimet të reja përsa i përket interpretimeve në gjuhën, ta themi hapur, në gjuhën kapitaliste, të sigurime shoqërore shëndetësore, paketave që marim edhe blejmë ne me qindra numra. Pavarësisht vlerësimit të Shqipërisë me 32 vende në raportin Doing Business, Gjika argumenton se korrupsioni dhe situata politike nuk lejojnë thithjen e investitorve. Që janë taksat më të larta në Ballkan. Me këtë nivel korrupsioni, që është korrupsioni më i lartë dhe më jo vetëm në vendin tonë, por edhe në rajon. Me këtë nivel papërgjegjshmërie që paraqet klasa politike shqiptare në krahasim me investitorët, jo vetëm vendos, por edhe të huaj, është shumë vështirë që të thithësh investitor serioz të huaj dhe ta bësh Shqipërinë atraktive. Aktualisht fasonot ngrenë si shqetësi mungesën e punonjësve të kualifikuar, por Gjika sqaron se kjo situatë nuk ka lidhje me nivelin e pagave në këtë industri. Kërkohet një shkall profesionalizmi e lartë, relativisht e lartë, relativisht më e madhe se më përpara, por edhe në sasit konsiderushme. Unë duat ju themi juve që paga mesatare e industrisë fason Shqipëri është 257 euro sot, nuk është i pag e ullët. Industria fasone ka numrin më të lartë të punësuarve në vend. Fermerët të cilët kanë vështirësi të mbyllin kredit e marra, shteti do t'ju vinë në ndihmë duke ju strukturuar ato ose duke u afalur. Ministri i Bujqësisë Edmond Panariti theksoi se qeveria do të ndërmarrë skema lehtësuese për këtë grup fermerësh, ndërsa ministria po punon për përpilimin e një liste me çmime të përcaktuara mbi bazën e ankandeve. Ministri Bujqësisë Edmond Panariti siguroi fermerët se ata që ndodhen në vështirësi për të shlyer kredit e marra. Qeveria shqiptare do i ndihmojë nëpërmjet ristrukturimit të tyre ose edhe amnistisë. Qeveria shqiptare, Ministria e Bujqësisë po punon me vullnetin e mirë në mënyrë që disa financime që janë bërë nëpërmjet grantit japonez në vitet 2000, të cilët kanë qenë grant, nuk kanë qenë kredi, por që qeveria shqiptare e asaj kohë i përdori si kredi, çoi që fermerët mos të ishin konkurues, pavarësisht se një pjesë e tyre kanë arritur të shlyerin mbi gjysmën e kredisë, ndodhen në vështirësi. Qoftë nëpërmjet ristrukturimit të kredive, qoftë edhe nëpërmjet amnistisë, ne t'i kthejmë ata në cikël prodhues. Ky është qëllimi, jo t'u marrim dhe të sekrestojmë investimet e tyre, po t'i fusim përsëri në cikël prodhimi. Abuzuesit e çmimeve janë një shqetësim për fermerët dhe për këtë Ministri e Bujqësisë po punon për të sjellë për herë të parë në treg listën me çmimet e përcaktuara. Ne do të ndërhyjmë fuqimisht për të ndaluar spekulantët, ata që prishin çmimet. Ne do të fillojmë përpjekjen tonë të parë për të krijuar një, të themi, treg me çmime të përcaktuara mbi bazën e ankandeve. Nga fieri, Ministri Panariti nënvizoi rritjen e nivelit e eksporteve të mallrave bujqësore shqiptare, duke vlerësuar profilizimin e bujqësisë në përqendrimin tek avantazhet e saj konkurruese. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha u takua me fermerë në fshatin Kurdari të Klosit dhe u njoh me shqetësimet e tyre të përditshme. Fermerët ankohen se nuk kanë marrë asnjë mbështetje financiare nga shteti. Sipas krye opozitarit, parat që duhet të shkonin tek fermerët kanë shkuar tek 11 miqtë e Edi Ramës për shpenzime lukse. Krye opozitari Lulzim Basha ka kritikuar qeverinë Rama se subvencionet e fermerve ja ka shpërndar miqve për shpenzime luksi. Gjatë një vizite në fshatin Kurdari të Klosit, ku banorët ngritën si shqetësi mungesën e subvencioneve, Basha tha se 220 milion dollar kanë shkuar tek 11 miq të kryeministrit. Ju pyet kush ka marrë subvencione për ju këto 3 vite? Asnjë. Pse s'keni pas subvencione? 11 klientë Ramës kanë marrë 134 milion dollar. Dhe 92 milion dollar tjerë kanë shku për orendi, për sende luksi, për makina, për bileta avioni. Pra bashkarisht janë më shumë se 220 milion, janë afro 230 milion dollar. 11 miqtë vet kanë marrë aq sa do të mjaftonin për t'i dhënë çdo fermeri shqiptar, po t'i ndanin barabartë, 500.000 lek në vit. Ja ku janë lekët. Ndërsa kryeministri Edi Rama i fton fermerët që të marrin kredi, Basha gjen zgjidhjen tek arritja e subvencioneve nga shteti. E para thot merrni nipt, e dyta thot merrni kredi. Kredia nuk është zgjidhje. Zgjidhja jon për fermerët, zgjidhja jon për zhvillimin rural, për bujqësinë, për blegtorinë, për peshkimin, për bletarinë është subvencioni direkt të çdo fermer. Kurdaria është një ndër zonat me prodhimtari të lartë të rrushit dhe numëron rreth 800 fermer.
Inspektorati Kombëtar i Mbrojtjes së Territorit ka shembur me eksploziv një godin 4-4-she në zonën e Belshit për t'i hapur rrugën projektit për ndërtimin shërbëtor të qytetit. Objekti që ndodhe buz liçenit është shkatëruar tërësisht nga shpërtimi kontrolluar, për të cilin janë përdorur 12 kg lëndë eksplozivi. Ndërtesa ishte 4-4-she me një bazë 350 m2, në total 1500 m2. IKMT-s sqaron se pronarët janë dëshpërblyer sipas legjislacionit në fuqi pas një vendimi të Këshillit të Ministrave. Në mbështetje projektit për ndërtimin e shërbëtorit të Belshit, IKMT ka prishur 23 objekte në këtë qytet gjatë një aksioni që vazhdon prej 2 javësh. Kryeministri Edi Rama ja ka kushtuar komunikimin javor veprimtarisë të analistëve dhe portaleve në Shqipëri. Me një fjalor kritik, Rama ka cilësuar portalet dhe analistët si një parti e çartur që jetojnë me gjoba ndaj të tretëve dhe merren vetëm me shpifje. Kryeministri Edi Rama ka zgjedhur komunikimin javor në Facebook për të kritikuar veprimtarinë e analistëve dhe portaleve në Shqipëri. Sipas kreut të qeverisë shqiptare, një pjesë e mediave dhe analistëve janë transformuar në një parti politike që nuk votohet dhe as nuk japin llogari dhe për më tepër jetojnë fal gjobave që vënë ndaj të tretëve dhe shpifjeve. Jan bërë si një parti e çartur që financohet dhe duhet thënë, kryesisht me gjobat palishme, apo me shërbimet pa deklaruar, ndaj tretve të interesuar për të nxitur linçimin e kundërshtarëve të tyre, në politikë apo dhe në biznes, 10 veprimtarësh të paguar që prodhon tituj kriminalizus, editoriale diskreditus, raportime shantazhuese, dokumenta falso, histori të sajura, fotomontazhe gjithfarsoj, çfarë të mundet, në një përpjekje si të tërbuar për të pasur sa më shumë vëmendje. Megjithatë, kryeministri kujdeset që të theksoj se ka edhe një grup të portaleve dhe analistëve që nuk janë pjesë e kësaj partie. Do të ishte po aq e pavërtet të thuaj se të gjitha mediat, të gjithë analistët, çdo botues, çdo portal, çdo gazetar është pjesë e kësaj partie. E gjithë kritika e kryeministrit ka ardhur pas daljes së tij të fundit në një studio televizive në Kosovë, ku ka diskutuar me analistë. Sipas Ramës, Shqipëria politike dhe mediatike i ka bërë dy dëme të mëdha Kosovës, duke infektuar edhe atje skenën politike dhe mediatike me fjalorin e akuzave dhe shpifjes. Italia është goditur nga tërmeti më i fuqishëm e 40 viteve të fundit, i cili fatmirësisht nuk ka shkaktuar viktima, por vetëm ka lënë të pas të plagosur dhe dëme të mëdha materiale. Lëkundja me magnitude 6.5 ballë kishte epiqendrën në Italinë qendrore mes Norças dhe Visos, ku mijëra njerëz kanë planifikuar të kalojnë natën jashtë. Ndërkohë shtrimi i personave ka qenë dhe ka mbetur pa çati, pra ka qenë një kohë dhe sfida më e madhe e autoriteteve italiane në këto momente. Në Rom, Pezaro dhe zona të tjera është vendosur që shkolla të mos hapen ditën e hënë me qëllim verifikimin e rezistencës së objekteve. Tronditjet forta kanë vijuar edhe gjatë ditës këtë të diel në Italinë qendrore pas tërmetit të fort me magnitud 6.5 ball që goditi zonën herët në mëngjes. Toka u drodhi dhe ndërtesat u lëkundën fort rreth mesditës sërish në qytetin Norça të Umbrias, teksa mijëra banorë në panik kanë planifikuar të kalojnë natën jashtë. Shumë ndërtesa janë dëmtuar në qytet, kurse bazilikës së lashtë të Shën Benediktit i ka mbetur vetëm fasada në këmbë. Fatmirësisht, edhe pse ky tërmet është më i fortë i regjistruar që prej vitit 1980 dhe njëkohësisht më i fortë se ai 2009-s që vrau 309 persona në Aquila, nuk shkaktoi viktima. Sipas informacioneve të shërbimit civil, 20 persona janë plagosur, teksa nuk flitet për të humbur. Sfida më e madhe në këto momente për autoritetet italiane është strehimi i personave që kanë mbetur pa shtëpi, numri të cilëve sa vjen dhe rritet që pas tërmetit në Amatrice. Deri tani janë mbi 2000, teksa zyra e mbrojtjes civile parashikon se do të arrijë në 100.000 të pas tre. Por në këtë situatë delikate për Italinë fqinje, edhe pse kryeministri italian deklaroi se i ka të gjitha kapacitetet për të rindërtuar gjithçka nga e para, vjen një apel interesant nga nën kryetari i bashkisë së Acqua Santa Terme, Giorgio Caprioti, i cili kërkon që qeveria të përdorë për popullatën e prekur nga tërmeti 600 milion euro të destinuara për referendumin e ndryshimeve kushtetuese, i cili pritet të mbahet në muajin dhjetor. Sa kaq, shkollat nuk do të hapen të hënë në Rom, Pezaro dhe zona të tjera, me qëllim verifikimin e tyre nëse janë rezistente ndaj lëkundjeve të tërmetit. Situata ka marrë edhe vëmendjen e Bashkimit Evropian. Christos Tiliandis, komisioneri evropian për ndihmat humanitare dhe menaxhimin e krizave, shkroi në Twitter se Unioni po monitoron impaktin e tërmeteve të fundit në Itali. Bashkimi Evropian është i gatshëm të ndihmojë, shkruan ai. Tërmeti i fundit, po kaq i fuqishëm sa ky i kësaj të diele, ka goditur Italinë 36 vite më parë, duke shkaktuar 2914 të vdekur dhe 8800 të plagosur.
Kryeministri Serb Aleksandar Vučić ka reaguar për herë të parë pas raportimeve për shmangin e një atentati të dyshuar ndaj tij. Jam ende në mjegull dhe po pres rezultatet e hetimeve, ka deklaruar Vučić, ndërkohë që autoritetet serbe ka nisur një hetim të gjerë për zbardhjen e ngjarjes. Jam ende në mjegull dhe po pres rezultatet e hetimeve. Kështu ka deklaruar kryeministri i Serbisë Aleksandar Vučić më njëherë pasi policia serbe zbuloi një arsenal armësh në afërsitë të shtëpisë së familjes së tij. Në një konferencë për shtyp, Vučić ka shprehur bindjen se gjithçka është një koincidencë dhe se ngjarja nuk ka të bëjë me të. Edhe pse hetuesit serb janë duke hetuar të gjitha pistat e dyshimit dhe po bëjnë edhe analizat e ADN-së së gjurmëve, vetë kryeministri i Serbisë tha se nuk ka asnjë provë apo dyshim se dikush ka qëllim vrasjen e tij. Në deklaratën zyrtare të policisë thuhet se vetëm 15 metra larg shtëpisë së babait të Vučić janë gjetur shumë armë, një minaedhës, 4 bomba dore dhe 100 plumba, municion për armë automatike dhe armë të kalibrit të lartë, si dhe 15 plumba të një kalibrit panjohur. Nebojsa Stefanović, ministri i brendshëm i Serbisë, tha se është shqetësuese që armët ishin vendosur në vendin ku autokolona e tij ngadalsonte shpejtësin deri në 10 km në orë. Ai tha se kalimtarët njoftuan policinë për gjetjen e municioneve, duke nënvizuar se sigurimi fizik që ka kryeministri nuk është i mjaftueshëm, dhe për këtë arsye ai do të kërkojë që shërbimet e sigurisë të hedhin dritë sa më shpejt për ngjarjen. Ndërkohë ka reaguar gjithashtu Aleksandër Vulin, por edhe ministri i jashtëm i Ivica Dačić, të cilët kanë kërkuar arrestimin e autorëve. Siguria e kryeministrit serb dhe zyrtarëve të lartë të Serbisë është rritur pas atentatit të vitit 2003 mbi kryeministrin Zoran Zdjinčić, shefi i parë i qeverisë serbe pas rrëzimit të ish-presidentit serb Slobodan Milošević në vitin 2000. Zyrtarët e Departamentit Amerikan të Drejtësisë këshilluan FBI-në të mos bënte publike nisjen e hetimeve të reja mbi emailet e Hillary Clinton, duke e konsideruar këtë lëvizje si ndërhyrje në procesin zgjedhor. Drejtori i FBI-së veproi në mënyrë të pavarur kur informoi Kongresin mbi këtë zhvillim të ri, që nga fushata e Clinton është cilësuar si një akt i paprecedent. FBI-u këshillua nga Departamenti Amerikan i Drejtësisë që të mos informonte Kongresin për hetimin e ri mbi emailet e Hillary Clinton. Zyrtarët e Departamentit të Drejtësisë thanë se lëvizja është e papërputhshme me rregullat për të shmangur ndërhyrje në zgjedhje. Drejtori i FBI, James Comey, veproi në mënyrë të pavarur kur informoi ligjbërësit me anë të një letre ditën e premte se FBI do të rihapte çështjen ndaj zonjës Clinton. Demokratia e konsideroi lëvizjen e tij si të paprecedent dhe thellësisht shqetësuese. Sa kaq, zyrtarë të lartë demokrati kanë kërkuar zotit Comey dhe prokurores së përgjithshme Loretta Lynch të sigurojnë më shumë detaje mbi hetimin, duke filluar që nga dita e hënë e javës së ardhshme. Ata argumentojnë se vendimi i Comey për të zbuluar rihapjen e çështjes, më pak se 2 javë para zgjedhjeve presidenciale, po përdoret për qëllime politike. Clinton ka reaguar për këtë hetim gjatë fushatës së saj në Florida. Ajo e konsideroi aktin si të paprecedent, teksa deklaroi se zgjedhësit meritonin të dinin faktet e plota dhe konkrete. Për këtë arsye, ajo ftoi drejtorin Comey të shpjegonte çdo gjë lidhur me çështjen dhe shprehu besimin e saj se përfundimet e hetimit nuk do të ndryshojnë faktin se ajo nuk është e përfshirë në veprimtari ilegale. Clinton gjithashtu nxiti rivalin e saj Donald Trump të ndaloj sulmet ndaj demokracisë dhe retorikën e tij të përfrikësimit të amerikanëve, duke thënë se ai tashmë po shpi gënjeshtra dhe po përpiqet të hutojë dhe të dekurajojë zgjedhësit. Por republikani Trump e ka përshëndetur vendimin e FBI. Në një tubim në Phoenix gjatë të shtunës, biznesmeni tha se departamenti po bënte çmos për të mbrojtur veprimtarinë kriminale të Clinton në një sistem të manipuluar. Në letrën e tij drejtuar Kongresit, Comey shpreh se FBI kishte mësuar ekzistencën e emailëve të reja që mund të kenë lidhje me çështjen e mëparshme të hapur ndaj Clinton, kur ajo shërbente si sekretare e shtetit në administratën Obama. Comey, i cili ka shërbyer në qeveri nën president republikan dhe demokrat, ka këmbgulur se mosbërja publike e çështjes do të krijonte përshtypje të gabuara. Nuk dihet ende përmbajtja e emailëve ose rëndësia e tyre për këtë hetim. Emra të njohur të muzikës shqiptare, por që tashmë kanë prekur skenat botërore si Eda Zari dhe Elina Duni, së bashku me aktivistë të shoqërisë civile janë bërë bashkë në koncert protestën kundër importit të plerave në Tiranë. Ambientalistë dhe artistë i thanë jo ligjit për importin e mbetjeve në Shqipëri. Me 10 qytetarë janë bashkuar koncertit protest kundër importit të mbetjeve. Aktivistë të shoqërisë civile dhe emra të njohur të muzikës shqiptare si Eda Zari dhe Elina Duni kërkuan që të mos lejohet importi mbetjeve në Shqipëri pasi do ta shkatërronte këtë vend. Ne do të luftojmë me gjitha forcat. Të gjithë shqiptarët duhet bëhen në këtë kauz pal për të mos lejuar politikën që të shkatërron jetën tonë dhe të fëmijëve tanë. Është e drejta jonë, në ratë pasi qytetarë, pasaj si artist,
Themi jo mbetjeve këtu në Shqipëri, nuk ka vend. Elina. Jemi shumë të lumtur dhe të emocionuar. Dhe në këtë moment po ndihemi artistë dhe qytetarë shumë të përgjegjshëm. Kjo protest ishte veçantë pasi kërkoi sensibilizim me anë të muzikës, ndërsa të gjithë qytetarët mbanin në duar kartona të kuq që simbolizonin një jo për ligjin e mbetjeve. Reagimi qytetar me anë të aktivistëve dhe ambientalistëve nisi më 29 tetor në Valbon kundër ndërtimit të heceve dhe vazhdoi përpara piramidës në Tiranë kundër ligjit të kthyer për rishqyrtim nga presidenti Nishani për importin e mbetjeve. Igli Totozani do të kërkojë një mandat të dytë në postin avokatit të popullit dhe do të përballet me tre kandidatë të tjerë. Më 22 tetor u mbyll procesi i dorëzimit të kandidaturave që do të shqyrtohen nga Komisioni i Ligjeve. Igli Totozani do të kandidojë sërish për postin avokatit të popullit në Shqipëri. Mandati i tij përfundon në 22 dhjetor, ndërsa mësohet se përballë tij do të jenë edhe tre kandidatura të tjera. Me mbarimin e afatit aplikimeve në datën 22 tetor, në Sekretarinë e Kuvendit të Shqipërisë u paraqiten edhe kandidaturat e Altin Goxhaj, Adrian Liçaj dhe Marcela Topuzit, të cilët kanë dorëzuar tashmë edhe formularin e dekriminalizimit për kandidimin e tyre. Lista me 4 kandidatat që kanë aplikuar do t'i kalojë Kuvendit të Shqipërisë, përkatësisht komisionin që mbulon çështjet ligjore, i cili verifikon përmbushjen e kriterëve ligjore dhe meritën e çdo kandidature. Komisioni i Ligjeve organizon seancën dëgjimore me secilin kandidat dhe në fund miraton listën e plotë të kandidatëve së bashku me vlerësimin e tyre. Më pas është rada e parlamentit, që me 35 e deputetëve ose me 84 vota të zgjedh avokatin e ri të popullit, mandati i të cilit zgjat 5 vite. Kryeministri Edi Rama është ndalur këtë fundjavë në qarkun e Beratit, ku ka inspektuar një sër investimesh në rrugë apo parqe. Kreu i qeverisë është takuar edhe me mësues të Beratit, të cilëve u ka premtuar se nuk do të ketë ndryshime të tatimit pavarësisht të rritjes së pagave. Me qindra familje që kanë banesat pranë lumit osum në urën vajgurore, tashmë nuk do të duhet të përballen me përmbytjet e përvitshme si pasojë fryrjes së lumit. Kryeministri Edi Rama gjatë vizitës në qarkun e Beratit është ndalur në këtë zonë, ku ka vlerësuar përfundimin e projektit. Kjo është një zonë që ishte një tmerrë dhe faktikisht 25 vjetë rresht përmbytej më shumë çdo vit. Me këtë mbaroi historia e përmbytjeve. Rama u takua ndër të tjera edhe me mësues të qarkut, të cilëve u premtoi se pavarësisht rritjes së pagave, për ta nuk do të ketë ndryshim të taksave. Do të vendosë 100 milion dollar plus në dispozicion të rrogave dhe pensioneve, ku 18 milion për i tyre janë vetëm për arsimin. Ju do keni të njëta taksa, sistemi taksave nuk ndryshon, por do keni një rrog më të lartë. Gjatë qëndrimit në Berat, kreu i qeverisë ka inspektuar më pas edhe disa akse rrugore dhe lagje të qytetit, ku po rrihet të zohen hapësirat publike dhe akset kryesore rrugore. Në Poliçan, Rama ka parë nga afër punimet që rikonceptojnë që nga themelet infrastrukturën e rrugëve, të cilat ishin as pak funksionale dhe me rrezikshmëri për automjetet dhe këmbësorët. Ndalesa e fundit e kreut të qeverisë gjatë vizitës së zhvilluar në qarkun Berat, ka qenë Çorovoda që i është nënshtruar ndërhyrjeve intensive urbane në rrugë dhe sheshe që synojnë të japin qytetit vlera bashkohore urbane. Lëvizja Socialiste për Integrim ka të gjitha mundësitë të fitojë vetë me zgjedhjet e 2017-s. Kjo është ambicia e përsëritur e kandidatit për kryetar të kësaj partie, zotit Shezai Rokaj. Nga qyteti i Sarandës, Shezai Rokaj theksoi se LSI mbetet luajale në aleancat e saj, edhe pse ndonjëherë jo të natyrshme si ajo me Partinë Demokratike, por që bazohen në të mirë të interesave të vendit. Për Shezai Rokaj, më e rëndësishme është akti i votës sesa për kë voton në LSI. Nga Saranda, kandidati për kreun e partisë Lëvizje Socialiste për Integrim, tha se kjo parti duhet të investoj për rinin dhe për familjen. Lëvizja Socialiste për Integrim duhet të investoj për rinin, duhet të investoj për familjen, duhet të investoj në kuptimin e hapjes ndaj cilësisë së trurit që përfaqëson Lëvizjen Socialiste për Integrim. Kandidati Rokaj përsëriti ambicin e ti se kjo forcë politike mund të fitoje vetë në zgjedhjet e vitit 2017. LSI-ja sot mund të mendoj, mund të besoj dhe mund të punoj në qofë se ne do të kemi solidaritet me njëri tjetërin
vullnet me njëri tjetrin për të qenë forcë parë politike. Dikush ka qeshur. Unë nuk qesh me mendimet e mia, sepse I besoj në mendimet që them. Kjo nuk do të thotë se ne nuk mund të bëjmë aleanca. Por ne nuk duhet të mbajmë më parë mendjen se me kë do të bëjmë aleancë, sesa mendjen që ne të fitojmë për qenë forcë parë. Mëtej Shezai Rokaj u shpreh se LSI është luajale në aleancat e saj, të cilat I bën për interesat madhore të vendit. Bashkia e Tiranës ka rindërtuar blokun e banimit numër 22 në Tiranë, duke prishur ndërtimet pa leje për të ndërtuar hapësira publike dhe të gjelbërta. Kryetari I bashkisë falenderoi qytetarët për durimin e treguar dhe u bëri thirrje atyre që të përfitojnë nga amnistia për të hipotekuar shtëpitë e tyre. Velia e tha gjithashtu se me ndryshimet e reja ligjore nuk do të jetë më bashkia që do të bëjë urbanizimin e lagjeve, por kjo përgjegjësi do t'i kalojë vetë ndërtuesve. Projekti I rikualifikimit urban të bashkisë të Tiranës është shtrirë edhe në blokun e banimit numër 22 në kryeqytet. Kryetari I bashkisë Erion Velia I falenderoi qytetarët për durimin e treguar, teksa fal administratës së re, u bë e mundur prishja e ndërtimeve pa leje. Pas gjithë histerive që ne dëgjojmë, ja ku jemi sot. Jetohet më mirë kur prishen pengesat, kur prishen muret dhe hiqen zaftimet dhe fitohen hapësirë publike, lulishte dhe këndështofse për qytetarët. Me ndryshimet e reja ligjore, tashmë do të jetë përgjegjësia e ndërtuesve për të bërë urbanizimin e lagjeve. Nëse sot në kushtet e emergjencës është bashkia ajo që po rehabiliton këto territore mes pallateve, për të gjitha lehet nga tani etutje me planin e ri urbanistik do të jetë detyra e zhvilluesve. Velia ju bëri thirrje banorëve që të përfitojnë nga amnistia e kshillit bashkiak për të hipotekuar shtëpitë e tyre.